Mbrëma të dashur të shikues, nëse u rikthyem sërish në Star Gates në Star Plus. Dhe këtë të njëjtë plot surpriza. Mbrëma fëmi. Mbrëma. Përshëndet gjithashtu dhe të shikues të cilët na ndjekin nga ekrani çdo të njëjtë dhe janë dashamirës të emisionit ton. Faleminderit që ndiqni. Këtë të njëjtë kemi ftuar dikë special, një të ftuar special, i cili me vallët e tij, duke përgatitur trupa të reja, duke na kënaqur në sofra, por jo vetëm, me këngë me vallet popullore, duke na transmetuar emocionet e traditave, kam kënaqësinë të ftoj një profesor të nderuar artistik. Do ta ftojmë së bashku. 1 2 3 Aldonika. Faleminderit profesor që jeni pjesë e emisionit ton këtë ditë. Faleminderit ju që më keni ftu. Mirëmbrëma. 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 Është kënaqësi edhe për ne që të kemi në studion ton. Edhe për mua një emocion i veçantë sepse më sa shoh këto gazetarët e rinj. Një epokë e re i gazetarëve të vegjël. Kush e di çfarë pres për ty në edhe ndoshta. Më pak se 10 vite, ato mund të jenë dhe gazetar shumë të mirë të së ardhmes. Po, kështu shpresojmë. Po, por dhe jo vetëm gazetar. Neve. Po, dhe artist të mirë. Sepse në mesin tonë kemi dhe artist shumë të mirë. Po, tjetër që po. Po. Atëherë, keni dëshirë të filloj me pyetjet e para? Mund të fillojmë nesër, po? Si fillim duhet ju zbuloj një sekret. Aldonika. Duam me specs më duket. Aldonika është mësuesi im, është një profesor shumë i mirë, është një koreograf nga më të mirët në shkollë. Dhe le të fillojmë me pyetjen. Po. Si të lindi dëshira për të kërcyer dhe tani si je bërë një profesionist koreograf? Atëherë, kjo është, mund ka lindë qyshi vogël. Ka një histori vogël, në dëmën të bukur, por që përshtatet me moshën të uj. Në kanë dikun aty nga klasa e 3 ose e 4, edhe më gjithë vajzat e hyrjes teme, sepse unë bënoj në palat, shkoshin në shtëpi pionerit për me mësu më kërcy. Nërto ishte dhe motra jeme. Edhe familja? Më vete mu, nana e babë, me shoqnut motrën, po dhe këto shoqet. Unë rrisha ku ato këseshin. Një profesor shumë i ndërruar që sot si jeton, Skënder Anamali ose Cani, ai më thot, hajtë pa vo më kërcy, u futa dhe unë si pa dashje edhe u bana kërcimtar i vogël. Ma vonë, më sa nejë, dikun kur isha 11 vjeç, hapet shkolla baletit në Tiranë, baletit klasik, pra, dhe ne shkum 3 veta nga Shkodra. Ishim unë dhe dy shoqe që fitum konkursin edhe shkum në shkollë baletit. Pra, unë kam kenë në një moshë, shumë përë, të vogël sa juve. Kisha bë klasën e 5, edhe u ktheva dhe një herë në Tiranë në klasë 5. Imaginoni, fëmijë vegjël me një valigje në dorë, ku shkuam atje në shkollë baletit, dhe jetoshim në konvikt në Tiranë. Ishte vështirë. Pam shumë vështirë, pa mamin, pa babin. Ishte një gjë shumë e re, ku ne kërkoshim, dhe më thanë, me provu diçka në thojza, me ju ik pak për i durve mamit e babit, se i kishim të fort, i kishim të egjër, që nuk në leshin me levizë shumë, dhe shkume në Tiranë, atje ishte shumë e vështirë, sepse në konvikt nuk i kishe mamin e babin, u lagëshim, se shkolla baletit ishte lërgë nga menca, në mencë do të hashim, ose nga konvikti ku fleshim, do të hashim atë që në nepshin ato, po. Gjithë farloj ushqimesh, që nuk ishim su, sepse mami e ty në një kam rapë, haje këtë ushqimin, si pas dëshirë, si që bajnë juve, sot. Lastim, të thëmë. Lastim, kurse atje s'kishim lastim, atje u lakshim. Një ushtri e vërtet. ushtri, po shumë e bukur, kisha dash prap të fillosha dhe je. Faleminderit, histori shumë e bukur, po. Edhe një pyetje të një? Po. Shkodra ka traditë, muzikën dhe këngë, pashtu dhe kërcimin, por kërcimi është pak më izbehtë? Kjo është një pyetje 1 milion dollarë.
Parasy sepse i kera pikës. Prej mend Shkodër është djep i artit dhe i kulturës, por ka shumë, dhe më dhenë, kangë shumë të bukra, muzikë shumë të bukra, dhe për ato shquna. Për vale, jo laqë shumë, sepse ne nuk kemi atë traditë që e ka Tropoja, që e ka Kuksi, që e ka Tirana, që e ka Jugu Shqipnis, që e ka Don, ne nuk e kemi traditën e kërcimit. Por, operojmë, pra, dhe më thanë, eksperimentojmë me dhoj-dhoj kërcimesh të ndryshme, dhe më thanë nga tanë trevat shqiptare. Faleminderit, Mario. A ka ndryshuar baleti sot? Në që kuptim, Mario? Për shembull. Si ka kënë dhe si është. Okej. Okay. Atëherë, në kohën tonë, në balet klasik që bashim, ishin të kuadrume, nuk di se si ta spjegoj, dhe më thanë, nuk kërceshim kërcim modern, nuk mund të bashim disa gjana, sepse ju jeni shumë të vegjël, dhe nuk arrini do të dhe më thanë me kuptu, që në atë kohë ishte shumë e vështirë, sepse ashtu ishte puna, asaj kohë. Ishte koha, tjo. Koha. Ashtu, ju printu e din, dhe më dhe jo nuk mund të kërceshim gjithqa, nuk mund të bashim, por balet klasik dhe disa kërcime normale të kuja, ato po, pjesë artistike, me gjithate, ka kanë shkolla më e vështirë që ka ekzistu, por më e bukra për mu. Për eksperiencë besoj se duhet të jetë më e bukra. Më e bukra. Po Noel, mirë mbrëmje edhe nga unë, është kënaqësi që të kena një koreograf kaq talentum dhe të suksesshëm. Mirë mbrëmje shpirt. Pyetja më e poshtë, a mund të na përshkruash me pak fjalë karrierën tonë dhe zhvillimet që pati ajo? Atëherë, masi marrova shkollën e baletit, diku në vitin 1983, dy vjetë nuk arrita, dhe më thanë me shku në shkollë të nalë, probleme, dhe më thanë të nësaj kohë. Me gjithate, në vitin 85, shkova në shkollë për koreografi në Institutin e Arteve. Atëherë, ishte 4 vjetë, dhe unë kisha fatin e mallë, që gjatë gjithë jetës time kam pas pedagogët më të mirë që i ka njohë Shqipëria. Në shkollë të baletit, në moshën tuaj dhe deri sa unë u bana maturant, kisha një njeri të jashtëzakonshëm që për fat temin, jeton akoma, është 80 e sa vjeç, pedagogu jem, është në Greqi, Hajdar Shtuni, Daku e Thrasin, dhe ai më ka rrit mu profesionalisht. Ndërsa në shkollë të nalt, kisha më të mirën që ka ekzistu në njëherë, në profesor Panajot Kanaqi, mjeshtër i mall i vallës, e cili na mësonte domosht se si të ndërtoshim koreografin. Kur marrum shkollën e lartë, unë shkova me punu 3 vjet në PUK. Nga 89 deri në 92-shin, kur Shqipëria ndryshoi, u bë më e gëzueshme, më e lumtur, më e lirë, erdha në Shkodër dhe qysh nga viti 1993, unë jam koreograf të Qendra Kulturore Pjetër Gaci. Faleminderit. Edhe një pyetje tjetër, cili është një vit ose një moment që ju do të mbani me në gjithë jetën tuaj? Shumë i bukur, po, nuk e di, mund të them për shembull që emocioni më i madh jemi, ka kënë kur unë kam mërë diplomën, pra kur unë u bana koreograf, kur mora jo thjesht një letër, një karton që isha koreograf, por me një balet të vogël në miniatur që shkote gjysë ore, unë bana historinë e Rozafës në balet, me shokët e mi në Tiranë. Ai ka qenë momenti më i bukur i jetës teme, edhe është i paharrueshëm, vje keq do më thënë, sepse në atë kohë, për arsye që asun nuk di me i spjegu, e vetë një diplom, pra shfaqe, nuk është filmu. Arsye nuk e di, por ai është pengu më i madh i jetës teme. Drego, faleminderit. Po, e kemi pyetje të tjera, Amea? Cili ushim të pëlqen më shumë? Unë i ha tana. Me gjitha te, peshku është që e preferoj, po dhe mishin shumë. Nuk di që të them dëmanë për të ha, sepse të ha shneqëm, është mirë. Nuk them mu bo kështu si une,
Por, doan, me trup mirë, shneqëm. Me pesha normale, po, kemi pyetje tjera, Alesio. Si te kam thirrur për ndajt ku e keni vogël? Emrin që kam, Aldo. Gjithmonë. Për këtë li, zemra babit, zemra mamit, a? Ashtu si ju thrasin edhe ju. Po, destak? Kam dy pyetje. A pëlqet vallja popullore tek Brezili? Shumë. Besoj që shumë, sepse unë ju them një gja, nëse do të mësojmë me kërcy kërcimet, dhe më thanë që janë kërcime spanjolle, kërcime rock'n'roll, kërcime tango, që do të një, ban, që mund të jenë kërcimet moderne, nuk kanë me kanë kurrë aq suksesshme në qofë se ne nuk njofim kërcimet e vendit tonë, vallëve popullore. Dhe ato janë sot domana që i pëlqejnë nga njerëzit dhe besoj se edhe nga rinia. Kam dhe një pyetje tjetër. Po cili është momenti juaj më i bukur dhe më i trisht? Në aspektin artistik, mendon dhe më thënë artistik. Po, diku në përmenda atë që unë thash që isha... ishte diplomimi. Ishte diplomimi, dhe momenti më i trisht i emi ishte që unë u largova nga shokët e mi, nga Brezi, që i kërseshin balet klasik. Ati ku kam punu në një vend shumë të bukur, një qytet shumë i bukur, shumë i dashtun, me njës shumë dashtun, shumë të mërgullushëm, në Puk, ishte gjashtë shumë e bukur. Pa ati kërseshin vallë populore, nuk i kisha shokët dhe shoqet e mia që i bashin balet klasike dhe tana, ishte moment i trisht. Një pyetje të shpejt? Po, nesta? A të mungojnë ballët e më pashme e dikushme të kërcimit? Edhe njerë, a më mungojnë? A të mungojnë ballët e dikushme të kërcimit? Po tjetër që po. Dhe kisha dash ti isha dhe i herë për shamu balerin klasik. Ti kisha ato gjanat që bësha me shoqet e me shokt, ato shfaqet. Pa më varsi se sot kam nërshu, ju shqipni që sa bugur kërcen, në shfaqe, dhe më thanë, jo të portokallia, trupat nërshme, dhe në to që i shqipni më shpesh, dhe më në të janë shumë të bugra. Kam një pyetje të shpejt. Po zë. Qëfarë bën kërcimin tuaj të veçantë? Aftësi tuaj. Kërcimin? Që bëni, veçanti? Mendoj se është larmia, dhe më në shumë lojshmëria. Pra, dhe më thanë, Onesa, që ma shumë nga juve këtu më njef, Onesa dhe edhe Tinka vogël pa kësa. Dhe më në kur kërcim, nuk bëjmë vetëm një valle. I mësojnë të nadojt e kërcimeve, që gjithë se cili për ju është kapi sa do pak, dhe më thanë për i tyne që ma vonë edhe ta zgjerojmë. Faleminderit, Ansar. Kam dy pyetje. E para, gjatë gjithë kohës që ti ke mësuar, a ki pasur ndo një nxënës që ti ka bërë më shumë përshtypje ose të zhdukër më i talentuar se tjerët? Gjithmonë, çdo brez e ka nga një të tillë, për shembull, sepse unë kam kalu shumë breze valtash, dhe më thamë kam 30 vjetë që jam koreograf, dhe midis tyne gjithmonë kanë spikat, një ose dy, tre vajza, po ashtu, djem ma pak, sepse nuk janë ndru atë shumë sa vajzat, por ato djem që kam pas janë të mrekullueshëm, dhe më thanë kanë, sepse sot kanë jetën e tyne, janë jashtë shtetit, nuk ashtë se jetojnë këtu, por atë janë të mrekullueshëm. Por një vajzë, si jemi të mirë? Ku ju jeni edhe ma të mirë, se të dana. Por besoj, ki pikë të dobë djemët. Një gja, unë jam babë djemë, shkam dy, po vajzat janë tjera gja. Ndërësirë, janë shumë të mbla. Tinka, cile ishte pytja jote e dashë? Qa të ishe ba, po mos të ishe ba... Valtar. Valtar. Drejtën? Po, piktar. Sepse më vjen shumë dora, unë vizatoj shumë bukur, kam pikturu për para shumë bukur, por sepse edhe i kanë kenë dy arte, pra edhe kërcimi, edhe piktura kanë pas gjanat përbashkëta, edhe muzika, sepse ne këto i kena ba në shkollë gadi paralel.
paralelnie așa. Është emocion që transmetohet, arti transmetohet mos nëpërmjet kërcimit, nëpërmjet melodisë këngës ose nëpërmjet pikturës, artit vizual. Ajo është, ajo edhe shumë i lidhur me ne, po. Sepse në koreografi, piktura është gjithkund ose në balet është gjithkund po. E përfshime. Qysh tek skenografia, po. Tek ato që shihni këto rreth rrotull, që janë shërbejnë kërcimit, po. Qysh tek kostumografia, veshjet e përshtatshme, të cilat bëhen nga piktore, po. Domethënë janë të po. Stilume. Po, okay. Po, Mario. Cila vole popullore të pëlqen më shumë? Këtët veriut, tropoja, valet e dibës, pra, që kanë daule, kanë ritëm, këto anë, por janë rrugoves normal, të manë valet e Kosovës, por edhe valet e jugut Shqipnis, edhe Shqipëria mesme, është shumë të ndryshme, por dhe vanë përveç larmis, kanë gjithë se cila kanë specifiken e vetë, elementin e vetë. Dhe, unë ju betohem që ne jena, përmendimin tem, por dhe shumë tjerve, Shqipëria është një vend që një cili ka lojshmëri kërcimi. Pra një vend shumë i vogël, me shumë krahinat nërishme dhe gjithë se cila ka kërcimin e vetë. Ju përmendët në preferenca të uajnë bizotrojnë valet e veriut. A është kjo një arsye sepse keni preardhjen nga veriu apo ka dhe ndo një arsye tjetër? Për i veriut, unë jam. Dhe më thanë për më pëlqenë se janë ma dinamike. Pamvërsi se unë jam shkodran, pamvërsi se dhe më thanë, vjena një vend që nuk e kena e gërsin e kërcimit, e të forcës si e ka tropoj apo ato tjetë, por prep ne kena dinamizëm edhe që na pëlqen, e kupton dinamizëm. Po, e kene përcjell dhe në artët e tjera, në gjinit e tjera, këtë dhe dinamike në artë, sepse dhe publiku e ka transmituar të tjë. Një pyetje të shpejt, çfarë të mja është ko kërcimi? Po, atëherë, të bënë që të njëhesh mirë, që të tërhekish vëmendjen në një vend ku ti kërcen, të ndihmon që ti jesh mirë fizikisht, të ndihmon emocionalisht, po. Normalisht, domethënë sepse kur përfshihet që njerëzit të të shohin edhe të njihesh në qendër vëmendjes, mos kesh zor, muzika, vendi, normal janë shumë gjana, por kërcimi është një lloj. E dini që bëhet aerobi? Ha? Po. Besaj, keni një gjuha aerobin? Po, po. Ha? Po. Aerobi është një form kërcimi ndërthurë me gjimnastikën, po. Pra levizjet e trupit. Një mojnë shumë për forcimin e trupit, për të tana, dhe është dy fish, sepse edhe stërvitesh fizikisht, por edhe je shumë i ndjeshëm, shumë i paraqitshëm artistikisht. Faleminderit. Edhe ty? Po, Ensar? Ndo një herë, kur ki pasur të plëcoja një grup me numërin për një event, të shdashur ndo një herë të futje ndo një student që nuk të shdukur i mirë mjaftueshëm? E ki pasur pak gjandës? Shumë, dhe man ka ndollë rallë, por është e pashmangshme. Por mundohem që të mos nodhin ato gjana. Normalisht jo të gjithë janë kërcimtarë të mirë, por ajo që unë kam një grup permanent, është fjalë domethënë që nështë se kuptoni, por është një grup që unë leviz me ta, pra janë dikun 12 vetë, janë që të gjithë gradi kërcimtarë shumë të mirë, dhe nuk më turpnojnë kur, dhe unë s'kam frikë me i vu të tanë. Një pyetje. Te grupi juaj që sa po përmendët, a keni ndonjë të preferuar që mban një pak më shumë me hafe? Po s'mund ta përmend këtu? Se nuk e lë hapi të tjerëve. Normal që ka. Dhe një pyetje. Këtu në Shkodër nuk ka sallë kërcimi. A është problem qoftë për ju dhe për artistët të ri? Bravo, Nesa. Kjo është, domethënë, i kera pikës, sepse primën në Shkodër ne nuk kena një salë të mirë fillë të kërcimi. Unë salën këtu afer, dhe më hanë që e kam të qenërës kulturore,
Pjetër Gaci, që ka një emër shumë të madh, një kompozitori dhe njeriu të jashtëzakonshëm, është një sallë e cila nuk i plotëson kushtet, ashtu. Dhe për fat, unë me grupin e qendrës këtë që kam, por punoj të qendra kulturore fëmijëve, është një sallë më e madhe. Domthonë, dhe Shkodra është problem në këtë gjë, është deficitare. Faleminderit. Po pse ju mos ta shfaqim si një problematik të vendit tonë dhe të kërkojmë që të realizohen këto? Edhe një të lutem? Dhe pse ju thash që mos ta shfaqim si një problem ose një ankesë për vendin tonë që të na realizohet fundja? Atëherë, unë kam... Kjo është... kam një anër zyrtar, të cilin dhe më të në shumë vështirë për të realizu. Kam da shumë, shumë që të hape një shkollë baleti në Shkodër. Tirana e ka. Dhe pse të mos ta kishte Shkodra, noshta jo aq e madhe sa atje në Tiranë. Por të ishin një grup që të vishin, domethënë fëmijë, ose edhe të filloshim duke me marr, dhe kjo të ishte te shkolla e domethënë afër shkollës ose e ngjitur me në shkollës së muzikës, Frank Jakova, dhe aty shkolla, do të thonë klasa baleti do të ishte në Vedi. Por një nga problemet kryesore ishte se mungonte salla. Dhe kjo është problem shumë i madh, do të thonë një sallë me leva, e kanë noshta palestrat që ashtu, por nuk është e bukur që do të thonë që të shkosh në sepse në palestër salla baletit është me pasqyra, ju e keni pa, është me ngrohje, është me shumë gjana, domethënë. Po, përshtatemi. Me përshtatemi. Po, do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare dhe të kthehemi sërish. Siç e kemi thënë, ose u mbisni sepse kemi publicitet. Publicitet, kthehemi pas pak. Hotel Golden Palace ka hapur dyert që nga muaj qershor, i pozicionuar në qendër të qytetit të Shkodrës me arkitekturën më të veçantë e magjepse. I projektuar dhe zbatuar me 5 yje, është padyshim hoteli më i arritur në të gjitha drejtimet. Me kapacitet për i gjerdit e 6 dhomash luksoze, suita të pajisura me jacuzzi, dhoma me vaska e tjerë. Me dy sala konferencash, me pishina, sauna, palestër dhe parkimet të dedikuara. Kuzhina perfekte me bazë gatimet shqiptare dhe italiane, me një bar dhe pasticëri me shije unike, e shumë shërbimet e tjera e bëjnë këtë hotel unik në cilësi dhe standard. Një staf e një shërbim sa profesional po aq miqësor, që në qendër të vëmendjes ka klientin, është një vlerë shtuar. Hotel Golden Palace, ju mirëpret. Në zemër të Shkodrës, aty ku orët kalojnë pa undjer, Piazza Park. Por fëmijët, Peter Pan, i sigurt e i kënaqur. Pizza me dru, të gjitha llojeve dhe pasta. Kuzhinë larmishme, tradicionale dhe perëndimore, me bazë peshku e mishi. Shijojeni me familjen apo miq tuaj, aty ku pritesh si mik dhe ndjehesh i shtëpis. Piazza Park. Thank you.
vjetë. Kur atë isha vogël, doja të këndoj. E në ndërma e një lodër, e sot përsëri e vogël jam. Sa të shiret bukra unika. Festivalin a thëret, buza gazë në na prep. Këtë s'ken sa e du, e ja t'i gëndo me mu. Por si shutur unë shuturoj. Kur në t'kin këngën e këndoj. Festivalin a kundurë sa dua. Êshtë kënga që më rriti mua. Festivalin suri e ndratona. Se se kënga e dhe s'kina dhe jona. E ja dhe ti në festival. Por me me një melodi e dhe rriti mu se ngal. E ja të ngaj të melodi e dhe rriti një në kasimi. E ja dhe ti në festival. Por me me një melodi e dhe rriti mu se ngal. E ja të ngaj të melodi se muzika nuk një kufi. Shejda. Mirë se u riktheve ja këtu familja Shejda. Të lutem më pak mikrofonin. Nesa. Si e kalove Shejda? Shumë mirë. Si ishte emocioni kësaj kënge? I mirë po. Do të prezantoj publikut sepse kjo ishte kënga e festivalit Akullore Fest dhe ti fitove vendin e parë. Vendin e parë. Një duart rrotullim për Shejda. Wow. Përëm dhe shumë sukseset e tjera, dhe ta prezentojmë këngët për shtë të shkruar. Tekst i Vindita Halili, muzika Zemër Kulaj. Falem e të këndesim shumë në suesit tuaj. I përshëm dhe i këtë Jëllumë, bravo, të ullëni. U rikëthujem, shumë falem e që e pjesë e panelit të. Po, të ullëmi atje. Po. Që të balancohemi. Dy vajza, dy djetë. Një mirë. Në rego. E ke pak problem? Do që ndrosh aty afër Noelit? Në rego, më mirë ashtu. Po, jemi mirë tani. Të fitë të rikëthejmë e pyetjen. Ju pëlqeu si surpriz? Po. Ju pëlqeu si këngë? Po. Do ketë sukses, besoj. Po, të fillojmë e pyetjet. Tinka, do të fillojmë e ty, princeshe vogër. Cila është të ndrejo të? Një pyetje e ëmbël. Unë e thash të kisha një shkollë baleti. Një të mësoshin edhe baletin klasik. Sepse ajo është një kërcim, është një zhanër shumë i bukur. E kjo është anëra më e madhe që e çdo njeri që marrën shkollën e baletit ka një anër që të kishte, domethënë, një diçka artistike të tillë, baleti klasik. Shpresoj të realizohet. Shpresoj. Ende Alesia. Po pas pak ti Shejda, Alesia dhe pastaj ti. A të jam plotësuar të gjitha ëndrrat që kemi ndërtuar kur e keni vogël? Shumica po. Shumica po. Kuajse të gjitha Shejda po. Mua për shembull më pëlqen shumë të kërcej. Ti të ka pëlqyer qysh i vogël apo të ka filluar të pëlqej kur i rritur? Po ja, unë do të them qysh i vogël. Kam kanë e përmendash par? Po. Ikun klasë 2-3 fillore. Po Noel dhe pastaj Mario. Çfarë mendoni, çfarë aftësish mendoni se duhet të ketë një koreograf në kohët e sotme? Cilësi. Cilësi apo aftësi? Edhe aftësi. Po. Atëherë, aftësitë e tia janë aftësitë krijuese. Pra, do të kenë qenë sepse duhet të jesh
s'parit njëri që din të kryosh, por mi gjitha të ketë ledzu shumë, sepse kur ledzon shumë, kur shikon shumë, dhe ma shfaqet nërishme, kur ban të tila, dhe ma than, gjana atëherë arrin që të kryosh një gja shumë bukur. Po s'parit unë, dhe ma në këtë gja, do të thosha që është ledzimi. Ledzimi është gjaja ma e bukur dhe ma me vlerë për një koreograf. Dersa për cilësi, aty len hapsinat nërishme, sepse cilësin e ke në varsi të asaj që i kryon, por dhe trupës, sepse unë mundu të bëj një gja shumë të madhe, por nuk kam kërcimtar të mirë. Edhe a thu mendoni, për shkakun a mundeni ju me dash me gatu diçka dhe nuk dini, nuk i ke gjanat e mira? Edhe një pyetje tjetër, si mund ta përshkruash ose nëse jeta juaj ose karriera do ishte film, çfarë tituj do kishte? Fillon pyetjet në spec, apo jo? Si mund t'i them? Një vazhdimësi e bukur, ëndër e bukur, mund t'i them. Një ëndër që vazhdon? Po. Po, Amia? A është e vështirë të punosh me fëmijët? O, Amia. Është e vështirë, por është gjaja më e bukur. Me fëmijët mund të punosh më kollaj edhe më bukur se me të tanë. Sepse fëmija të kupton me atë që ti ban, kur është, ndaman, të jep shumë botë, mund është me kriju për to, mund është me bëmë to, mund është me qesh me to. Unë, për shembull, nesër e din shumë mirë. Mësimi nuk është strikt. Kërcimi nuk është strikt. Unë i baj këto me qesh, këto më bajnë mu me qesh, kërcim, bajmë shaka, edhe bajmë edhe mësimin. Vej artë i të njëra të hapsirë, po. Mario dhe pastaj, po, Onesa, po. Si, ku i ndjerë më mirë, në skenat e huja apo skenat e Shqipnis? Në skenat e huja, ka emocion tjetër. Normal që në Shqipni një është shumë mirë, sepse është një publik që të kupton. Janë njerëzit e tu, dhe nuk ka gjë më të bukur se sa ta afron, dhe më thanë. Në publiku, jo, publiku shqiptar. Në skenat e huja, ato të njekin, dhe më thanë, noshta dhe dorë të rëkasin, me ato që arrin me kuptu një nga diqka virtuoze, nga ato, po publiku shqiptar dhuron tjetër gjë, sepse e ndjen muziken, e ndjen, dhe më thanë, atë emocionin që i transmeton, edhe ajo është gjitha me kostume dhe me e kuptoj. Një përgjitë shpejt. Breziri nuk është se ka shumë pasion në kërcimin, si do mos djendë. Si të duke kjo gjë? Po të shë... Ti brez që vjen për të mësu ato, t'ja transmitoj. Edhe unë knaqem kur mi dis jush ka fëmi të cilët kanë shumë qeft këcen dhe unë bëj me shumë shpirt dhe më tanë që ato të mësojnë. Po jo, unë nuk mund t'i them që është gjaja ma mirë me kërcy, sepse s'parit unë i vlerësaj ato fëmi që mësojnë mirë mësimet, sepse më qofë se nuk mëson mirë, nuk mund t'jesh kur asë një kërzimtar shumë i mirë. Vlerësoj shumë ato fëmi që mësoj një gjutë huj, por që mësoj në dhe kompjuterin. Edhe atërë, masaj, dhe kërcimi është një gjahë cilë ashu, që e plotëson edhe këta. Dhe një përgjë tjetër, po flasë për në klasën tonë, për në shkojnë tonë, tani duhet të thuash për jetë, cilin të nësë të duket më i mirë, që kërcen më mirë? Më i talentuare. Po, më i talentuare. E shumë klasën tane, po ta përjashtoj si nuk du me hynë gjak me ty, për shemull, janë një klasë të dytë, ti e dinë shumë mirë se kush janë ato, që janë kërcimtare të talentume. Rona dhe? Rona
Siara, pra, dhe më thanë, edhe Altea, janë disa vajzat që unë i kam i adhuroj, sepse janë kërcimtare shumë të mira. Por edhe në klasë tane, ka, por nuk du më ashtu se... Po, po. S'du më kap një se ti pëse s'më the. Por edhe ti e kërcimtare shumë e mirë. Pse Shkodrën nuk ka një valle popullore? Ne kena një lloj paraqitje shumë elegante, të cilat i kena pasqyruar të vallë të kënumër. Janë vallët që i kënohen dhe me hapa të lehtë, me shumë do më thanë reveranca ose përshnetje, elegancë, dhe nuk kena valet mirë filta të mu hellë shumë të tanë. Ashtë natyra e Shkodrës që ka pas shumë kulturë, po shumë kulturë. Edhe pjesë artistike, të trashëguar shumë që në këngët populore, që nga më përpara me violin dhe... Me të ta që vinë dhe ma nga hengur Shkodranë. Pra ne ka metë, po shumë. Shejda, po. Kusht të kanë dy pyetje, kusht të ka mësuar të kërcesh? Ashtë një profesor në Tiranë që më ka mësu baletin klasik. Aja është prindi jemi dytë. Njeriu që unë i kam borgj, e ja e dedikoj jetën artistike. Që ose prindve të mi, e ja dedikoj jetën si fizik dhe si edukat, ati ja dedikoj jetën artistike. Dhe një përëtje, si ndihesh ti kur kërcen? I qlirt, shumë e kupton i qlirt, dhe më than, jam vetë vetja, dhe më shkrihem, ka që mund të më ndihem shumë mirë. Në regull, a mea? Sa ndollën i në përdasma? Lodhëna mea, lodhëna, sepse edhe kërcej, edhe i bida ullës me valtarët e mi, por është gja shumë e bukur, sepse ne marrim pjesë të gëzimet e njerëzve, edhe kur marrim pjesë të gëzimet e tyne, edhe lodhja jonë në dëmanë fashitet, bje shpërblehet. Po, Mario? Atë pengën shneti për me ty? Po, të shë Mario... Të ngënë pak, normal, sepse për t'isha elegant, kisha kësy ma letë, por unë kam një teknikë të mësume, për ati përësori që i kam thanë, a... Lënë dhe më thanë që me gjithë peshen e madhe... Nuk të lënë e bakë. Nuk më lënë me... Asë mu lollë shumë, por dhe ashtë me ranë shumë sy që... Nuk mundë me kërcy. Një pyetje të shpejt. Unë di që këngëtarëve në përdasma i hedhin shumë lekë, por kërcimtarëve a i hedhin dhe i hedhin shumë? Të shpëtëtën drejtën në hedhin, në hedhin. Po, shpërblehen, njësë pëse e transportoni shumë lekë. Normal, në hedhin, kur i binda u dhe... Po? Kërcimi shumë. Po. Kur këna rastin me më hedhin në i lekë atë janë me? Kemi kobësoj. Ansar. Cile është pjesa më emocionuese që ti ki bërë në një dasëm ose në një shfaqe? Atëherë, në dasëm emocionuese është veprimet që i bajt duku rëtullu me daullën në tjere tjere dhe vanë që njerëzit knaqen që ju pëlqen kjo që i bajmë. Ndërsa në shfaqe më... Ato valët ma të buka që unë i kam kërcy, që i ke marrë, kam marrë dhe ortorkitit edhe dëma në falenërimit edhe respektin e njerëzve tje. Po, një pyetje, a ka një njeri që ti falenderon më shumë për karjerën të ndë? Sa për përmenda, sëpajt është profesori jem, familja jeme, por mi gjitha, dhe më thënë, është gruja jeme. E përshëndesim. Janë dy djemë të mi, dhe sepse këto kanë ndiku shumë në karrierën tonë teme artistike. Unë e kam kratë të djatë, grunë,
ajo më nimon shumë, më nimon në shumë gjana. Pra më nimon në mënyrën se si ndihemi lirë, kur shkoj në shtëpi nuk kam stres dhe kryen shumë veprime të tjera për të më bërë sa më të lehtë karrierën artistike. Kur ke qenë i vogël, a ke pas një kërcimtar? Kërcimtar si ma... Preferum? Oh, pa tjetër që po. Ishte print tuj, do më hanë, do t'a kënë një gju, a kënë nga kërcim, do më thamë nga valët populore, ishin Besim Zekti dhe ndërsa nga balerinit klasik, ishte një Ilir Kërni, është një kërcimtar i madh, shumë i madh, por pa përmendu dhe Recep Çelikun, mjeshtrat më që nuk jetojnë, dhe më thanë, shumë të majtë. Ilir Kërni është jeton, është një në balerinit më të mirë që ka pas Shqipëria, atë qenë dhe drejtor në teatrin e baletit në Kroaci, por dhe në teatrin e baletit në Tiranë. Një pyetje shpejtë, si e menaxhoni kohën mes familjes dhe karrierës tuaj dhe punës, në fakt që ju e keni zënë ditën tuaj me të, besoj? Qa ka e këti marë? Gazetar jashtë. Fiks. Atëherë është të thash, unë kam atë kohën që më shtetë. Pra është rreme, dhe ma në është familje. Sepse në kohën që unë mungoj, nuk jam në shtëpi, djemë të mi janë rritë, dhe më thanë, me shumë dashuri, me shumë për kujdesje nga nana atyne. Dhe unë kam arritë dhe manë që të ndaj punë, shpi, dhe manë e menagjore. E duke i alternuar, po nëse? Dë djemë të tu të kanë ndikur ty, jam bërë dhe ato kërcimtar, apo kanë dërshiruar një diçka tjetër? Atëherë, shumë një që e bane një pytje t'il. Djali mëllë, të dy djemë, njëri ka marru për informatik, tjetëri studion për informatik. Djali mëllë, që e ton Tiran, a i ka kërcy me shkollën e vetë, të shkolla Maria Ndimtare. Në atë ko kanë shëtit, kanë shkulle në Itali, dhe më në festivale, por është të rek, ka studiu, dhe më në është marrë me këte Ergiri, djali malë. Kevini, që është i dyti, është kërcimtar me grupin tëm, kërcen, edhe në përdasma, edhe i studion për informatikë. Dhe një pyetje, sepse po të pyesnim vetëm për karrierën dhe kërcimin, dhe një pyetje për familjen. Si u ndjeve ti kur u bëra baba? Një u më i lumtur, po si tanë babat e tjera. A ke pyetur ndonjëherë babën tënd, si është një kur e ke lindë ti, ose kur ka lindë, do të thënë, ke vëlla, motra? Motra. Njeriu më i lumtur në botë. Po, është një emocion që nuk po shpret dot me fjalësh. Kur të rritemi do ta kuptoni. Atëherë keni më kuptu. Babat ka thënë, a? Apo ja. Masha. Mea. Sa krenar jeni për fëmijët tuaj? Jam shumë. Shumë krenar. Po shej. Shumë krenar. Kam një pyetje, a mund t'i japësh një mesazh fëmijëve për balet? Për kërcimin, pa. Atër mesajë jem është këtu, që kras mësimeve, kras lojrave, kras gjuve tuja, kras kompjuterit që janë të domosdoshme, të mësoni edhe me kërcuj, që të njëheni mirë në jetën tuj. Po dhe të shmangin të probleme shnëtësore që po shfaqen dita ditë të këfëmijet. Po, Ensar? Ensar apo Ansar, si dhe thrasë? Ansar, e kam thënë mirë. Kam dy pyetje. E para, si e taku veti gruën të ndë? Po, ajo ishte studente në Shkodër dhe po maron të shkollën. Dhe rrasisht u takum, dhe më thanë, erdhe ishte me një shoqen e vetë të klasës, të shkollës,
që ishte një, i binte që ti ishte një kushin e jemja, e ama sa kishte ardhe, ndëman po rrinte disa dit të shpia jemen në Shkodër, edhe aty u rastise mu njoftën, ndëman. Edhe një tjetër, kur ti pate fëmi, a deshe që ata ta vazhdonin gërcimin që bëheti? Kisha dash shumë, por asë njëherë s'kam tentu dhe më thanë me bo, a di pse? Sepse kur kujtoj vitet shumë të buka, po shumë të fështira që unë kam jetu në atë shkollë, në Tiranë, nuk dosha që këto të përjetoshin të njëjtën gjë. Në ato vite, domethënë që unë kam qenë në shkollë, në 70-satën, përmend ishin të vështira, por ishte kujdes i jashtëzakonshëm. Kishim njerëz që ishin mas nesh, kishim siguri, domethënë jetoshim në konvikt, domethënë pavarësisht se nuk kishim kushtet tamam ashtu të mira, por kishim siguri, kishim domethënë njerëz që na rrethoshin me përkujdesje me tana. Sot për fat keq është e vështirë. Edhe unë me leju, doan, e kisha shumë vështirë me mendu që fëmia jam i vogël do të jetote prindërve të tu do ishte shumë e vështirë. Në Tiranë. Po Sheida. Si ndihesh ti që i para nesh? Sheida. Atëherë. Unë i heru befasova sepse nuk prita nga këto vogëlushtu kaq të mrekullueshëm, të tilla gjana, pyetje kaq të bukura me spec dhe sidomos me vlerësu një të të mërshëm, të gazentar, të të mërshëm. Kemi prëmë? Kemi për fundë, që është jam për ashtu, a? Kush ishte i të mërshme? Kush ishte i të mërshme? Ose të mërshme? Ka dhe i të mërshme dhe të të mërshme. Por, da më thanë, gjithmonë thojzat, sepse ju ke keni të mërkullushëm. Sa mu po mbani me edhe një dorë të kitje për ju. Sa po mbani me menu që a ju a përgadit kusht tjetër, apo i bani i vetë? Jemi spontan, kërët. Ti mas falë që ty të kam gazetarë e herë Po, të ka dhe në prova. Po, Amea, kishë një pyetje zemër? Në regullë, Ansar? Ti the që kalove shumicin e kost që ti mësove në Tiranë. A ki kaluar ndo një pjesë të rëndësishme të mësimit tënë tek qendja kulturore ose si e quheshit në atë ku shpia për një njërit? Unë qysh se kam marrë në Shkodër, kam kalu dhe më thanë edhe tek qendja kulturore fëmive, instruktori kërcimit. Edhe kjo për mua është pjesë rëndësishme. Sepse në qovë se unë kam bërë shkollë baleti 8 vjetë dhe 4 vjetë shkollë të lartë për koreografi, dhe vanë, këto tana kanë shërby, dhe vanë, dhe ka një jetë tanë, gadi 25-6 vjetë, që unë punoj të qendra kulturore fëmijëve, ku ju besoj e keni njoftë një person shumë të rëndësishëm, profesorin e mrekullueshëm, kujtim Alia, që i sot si jeton. A i ka kenë, jo vetëm mikë, por ka kenë mësusë, pamërsi se ishim gati në një mosh edhe aji nga ka ulheq, nga ka mësu se si të punojmë edhe me fmi. Kështu që dhe më thanë pjesë rëndësish me jetës teme, ashtë edhe me puna të këqenë kulturore fmive. Po është Mario? A të fmi të këqenë kulturore kërë këtësejnë para publiku, dhe akon tërë? Po të shduhet me i pytu, nuk besoj se kanë ashuane, përderi sa ato knojnë, ti ke për tira pianos, a thuke me pas tur para tjerve? Emocion po, po tur, dhe më dhenë, jo, se ti ban artë, këshu që edhe ato mund të kenë emocion, po tur nuk kanë pëse të kenë, këshu që... Alesio? Si lave i kërë muzikua të pëlqenu shumë? Po... Si kur të kisha mujt me mësuat klarinetën, kishte kënë mirë. Kam bërë dhe piano, po me zërive gishtat, nuk pësoj se di. Po, Destar? Si shijet e ardhme a ansamblit të valeve? E ardhme a. Atëherë, ne kena një fat shumë të malë në Shkodër, në të cilën kjo trup e ansamblit pak të valeve,
ka një honorar, një pagesë të vogël nga bashkia Shkodër, e cila i man gjallë, dhe më thanë në kuptimin i man pak sa të ngrohtë, dhe unë mundohem me mënyra tjera që ti maj. Shpresoj që tjetë sa ma e bukur, sa ma e ndritun, dhe me sa ma shumë aktivitete artistike ansambli jonë. Po, Onesa, pyetjen e fundit, që ta mbyllim një Onesa dhe një Noeli, sepse s'kemi më kohë televizive. Nuk bën dy? Jo. Një. Për mbledhje më i dy për i herë. Gjuhi. A kemi si për mbledh? Kemi se si apo? Unë e pas e mirë se s'kam dhe të gjem. Në shkolla publike, shumë shkolla publike, nuk kanë mësues profesionist kërcimi. A është ky një dëmtim për fëmijët që të mos e mësojnë vërtet, të mos e mësojnë shumë mirë kërcimin e vërtet? Kjo vajet, parasysh sepse, dhe më thanë shkolla ku ne, unë jam aty ku jeti, se s'po e përmendim, sepse nuk do në me bërë reklam, por është fat që, për shembull, unë jam profesionist, kam marru shkollën dhe jam aty. Kishte kene mira që shumë në shkolla tjera dhe të ishin sa ma shumë profesionista. Në Shkodër ka që kanë marru dhe për koreografi, është një vajzë shumë e mirë, ka kënë valtare, ma e mirë e jemi, ka marru, por nuk e di, dhe më thanë, sepse ndryshime, ato kanë brezat, vajzë se si. Dhe bërë e kurioze për pyetjen. Do të thua shumë shpejt? Ok, në rregull. Shumë shpejt. Shpesoj dhe që edhe përgjigjet jetë e shpejt. Po, në farë televizionit. Në farë regjia. Vallet e vjetra të Shkodrës nuk kërcien më shumë. A është një problem? Po vallet e vjetra kanë ndryshu gjanat. Po humbasin. Kanë ndryshu gjanat. Po humbasin. Shiko, ka një gjanë, dhe më thanë që televizionet të e din shumë mirë, është Ahengu Shkodran, për cilin ne, dhe më thanë, mundona që të bajmë vallet, të bajmë kangët, dhe më thanë, për edhe t'i bim përsi i meri në gjallë, por ato nuk janë se janë shumë të kërcyshme në përdasma. Dhe më thanë, sepse të thashë që ishë fillim, ne nuk kena shu valet mirë filta. Falem derit, këna të si. Edhe për mu. Dhe pyetja e me fundit. Unë kam dëgju që ju kërceni në përdasma, po në dasme në tuja, keni këtë vetë, dhe nëse po, kush jo ka hallekt, apo vetë, ju ja keni hallë vetës? Në atë ko, ndasëm ta me këseva bashkë me nusën, normal hidheshin lek, po ja qoshim orkestres, sepse ka shumë shumë vite, dhe manë 30 vjetë, 30 e sa, dhe 30 vjetë që kemi kanola. Ja. Po, edhe cili nga lojët e kërcimit të pëlqen më shumë? Klasik, vale, hip-hop, se mund të... Atëherë, klasiku po se po, valet populore, po edhe kërcimet latine. Hip-hopin, kur s'di ta bëj, nuk di me ta nëse më pëlqen. Të latinet. Pa tjetër që i pa. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit, zote Aldo Nika, që ishe pjesë e jona. Ishte e kënaqësi që të kemi në studion e kësaj të njëjte, bashkë me fëmijët. Faleminderit edhe për jush. Edhe unë nuk di se si t'ju faleminderoj. Faleminderit juve një herë. Faleminderit juve që pranua të vini në emisionin tonë. Çfarë kënaqësi, bë më thirr pa pa vi, bë më ditë se domos. Na patjetër. Faleminderit. Mirë, gjithashtu që ishe pjesë emisionit dhe këtë të njëjtë. Kemi një surprizë. Alesja jonë është kthyer dhe ka përgatitur diçka të shkurtër për ne, për të na përshëndetur, për të na thënë natën e mirë. Faleminderit shumë Alesja, të lumshin duart.
kështu erdhëm drejt fundit, së bashku le të takohemi të njëjtën ashme, të njëjtën orar. Deri atëherë, kalofshi sa më mirë, kalofshi, pafshim.